E për të i komentuar zhvillimet në gjykatën speciale, tani do të realizojmë një lidhje telefonike me kryetarin e organizatës së veteranëve të luftës UÇK-s Dekën në Deçan, zotrin Avdyl Mushkolaj. Zotrin Mushkolaj, fillimisht përshëndetje. Përshëndetje për ju. A mund na tregoni se keni pritur gjatë ditës së sot me lirimin e Haradinajt nga gjykata speciale? Pare du t'ju uroj gjithë shqiptarëve lirimin e komandant Nazimit, i cili sot u kthye në vendlinjen e tij. Dhe për Nazimin dhe për familjen e tij, e cila gjatë gjithë periudha ka bërë shumë, si në legale, si në burgje, si në luftë, me paqen dhe timfshet. A e konsideroni një veprim të dur nga ana e kësaj gjykate? Po kështë ka që ndoshtë më së më ndodhë fare, po tash këtë ka ndodhë dhe kjo është lajmë i mirë se Nazimi u ju kësui familjes, që ju kësui shokëve dhe bashkëtetarëve, që ti ju kësui vendingës ti. A e keni takuar gjatë ditës së sot me ende zotrin Haradinaj? Se kanë pritur dhe banorët e tjetë të kësaj anë e lirimin e ti? Të varresët e dëshmorëve, i cili për jetë të parë, ta të i vorën e vlajt e ti, sepse gjatë këtyre 3 viteve, Nazimi dhe kanë goditur disa vështërsi, disa dhimbje të mëdha, si që është ndarja nga jeta e Agronit, vllajt të Nazimit. Ai nuk ishte vetëm vllaj, por ishte bashkëftar i tij dhe bashkëkohtar i tij dhe i lirisë dhe shërimit vendit. Dhe sot vendosi lule në parë të vori vllajt e tij dhe të bashkëftarët e tjerë që kanë ndruar jetë gjatë kësaj kohë sa ishte Nazimi në hak. Zotri Mushkolaj, gjithashtu gjatë ditës së sotme ka ndodhur edhe ulja e dënimit të Salim Mustafës. Si e keni parë edhe këtë ulje të dënimit, megjithse janë vetëm 4 vite më pak nga dënimit që ishte shqiptuar më parë, për 26 vjet burgim. Po dënohet një njerëz 22-23 vite burgim dhe thuhet për vrasje dhe ata vrasje që nuk kanë emën, që është turshme për këtë gjykatë. Por gjithçka është politike, që po shifet. Dhe uroj që drejtësia të vijë në vend, uroj që edhe ata bashkëtorë të cilët janë themelues të vend e shtetit të Kosovës, janë uhes të ufësi jetore të Kosovës, sepse janë sa më parë në vendin e tyre, sepse liria të cilën e sollën me gjakën dhe me mundin e tyre, që liri nuk ka kuptim pa ata njerëz. Mirë, zotri Mushkolaj, të falenderoj shumë për këtë paraqitje direkte gjatë edicionit lajmeve. Respekt, urime, faleminderit. Faleminderit juve. Ndërkohë, sot janë bërë 25 vjet nga rënja heroike e komandantit të